Një situatë e pa precedent ka ndodhur një ndër imazheve më të rëndësishme të muzikës popullore shqiptare. Dhunohet nga bashorti këngëtarja Maja dhe pajiset me urdhër mbrojtje. Mos u mbisni këtë video për të marrë më shumë detaje. Këngëtarja Maja, e njohur më së shumti në këngët popullore jugore, pak ditë më parë është pajisur me urdhër mbrojtje nga gjykata e Tiranës për burrin, ku ky i fundit ushtronte dhundaj artistes. Duket se ata kanë patur probleme prej disa kohësh në marrëdhënien e tyre, e ndërsa çifti është parë shpeshherë së bashku në dalje të ndryshme mediatike e televizive, teksa reklamonin apartamentin dhe banesën e tyre. Gjykata ka marrë vendimin për Arben Shuaipin të mos i afrohet bashortjes të tij më shumë se 200 metra, gjithashtu ai duhet bëhet pjesë e programeve të riabilitimit kundër dhunës në familje. Teksa shpeshherë u pan të dilin për të reklamuar vilën e tyre në Mullet, çifti paska në pronësi dhe dy vila të tjera në zonën e Rolling Hills.